në radio. Gjithmonë një ide e mirë. Do të ndalemi në këtë moment miq tek një tjetër argument edhe tek i ftuari i emisionit sotëm. Do të flasim në fakt për rezultatet e gërmimeve të drejtuar nga arkeologu shqiptar zoti Adrian Anastasi dhe ai Universitetit të Bernës Albert Hafner që kanë konfirmuar se vendbanimi i linit në Pogradec, vendbanimi palafit i linit, është më i vjetri në Europë. Mbi 8500 vjeçar, por për detajet, sepse sigurisht që gazetarët edhe mediat edhe duan që ta japin informacionin e parë, gati edhe ndonjëherë dhe pa konfirmuar, por sigurisht edhe duke hiperbolizuar një çik, ne duam që ti marrim informacionet e sakta, andaj kemi në komunikim të drejtë për drejtë arkeologun Adrian Anastasi që në të njëjtën kohë ndodhet në Pogradec sepse vjon ekspeditën kërkimore arkeologjike, andaj ne kemi në këtë komunikim të drejtë për drejtë. Përshëndetje zoti Anastasi. Përshëndetje dhe faleminderit për ftesën. Faleminderit ju që jeni me ne në këtë komunikim të drejtë për drejtë. Së pari Leoni t'ju uroj dhe t'ju përgëzoj për gjithë punën e bërë gjatë gjithë këtyre viteve, edhe për gjetjet me rëndësi dhe shumë vlerë. Ju falenderoj dhe unë, është punë në grup, është punë në ekip dhe jemi të lumtur që kemi gjetur këtë themi mikpritje nga publiku. Më vjen mirë. Zoti Anastasi, na tregoni pak më shumë për këtë zbulim tuaj në pavarësisht ngjyrese, siç e thash dhe në fillim që jep media. Vendbanimi më i vjetër në Europë, mbi 8500 vjeçar, jemi të saktë me këto detajet? Mund të na saktësoni ju? Po, ja vlen të saktësojmë. Sigurisht që kur lajmi qarkullon në media nuk është ndonjë e keqe e madhe, si me thënë, edhe në qofë se gabohen, pasi janë dhe terma shkencor, janë edhe datimet të cilat mund të përcillen rrungulla kohëse, në këtë pikpamje nuk ka asnjë problem. Sigurisht kthehet e rëndësishme, pastaj edhe është problematike në qofë se këto i gjejmë në konferenca apo botime shkencore. Por meqense e thatë shumë mirë në fillim edhe ju si drejtuesi i emisionit, dua ta qartësoj punën e kronologjisë. Për qënë të sakt, jemi diku ke 7800. Ky është datimi më i vjetër që kemi marrë, pasi ne kemi bërë një bilanc të punës tonë edhe themi kampionaturat e karbonit 14 që tashmë shërbejnë për datimet absolute, da kanë dhënë tre grupe datimesh që vërtiten nga më hershme që thashë 7800, kemi një grup tjetër dikure 7500 dhe një themi pak më të vonë që shkon diku ke 7100 ose 7000. Por kjo është e gjitha në konceptin shkencor, pasi duhet kuptuar që vendbanimi, i cili është rreth 3500 hektar, nuk ka qenë i gjithë i ndërtuar mbi një platformë. Do të thotë nuk duhet ta konceptojmë kështu. Do ta konceptojmë si një sipërfaqe, në të cilën për 6, 7, 8 shekuj pasi studimet nuk kanë përfunduar, është ndërtuar vazhdimisht. Vazhdimisht, qartë. Po ndërkohë, zoti Anastasi, si shkuat te kjo zonë për të nisur pak që nga gjeneza, që nga fillimi, a dije më herët cilat në gjurmët e këtij vendbanimi? Ne si Instituti Arkeologjisë, pra unë bashkë me ekipin tim, kemi rreth 10 vjet, pra këtë verë mbushim 10 vjet në kërkimet tona sistematike në liçenin e Ohrit dhe të Prespës. Janë kërkimet të cilat janë të inkuadruara në një themi projekt akoma dhe më i madh, i cili është harta arkeologjike në nujore bregdetit shqiptar, ka filluar nga 2013-2012 me kërkimet në gjvijën bregdetare dhe që ne e pam të arsyshme pastaj të spostoheshim në atë që quhen ujra të brëndshme siç janë lumenjt apo liçenet. Ky vendbanim dihej nga peshkatarët, dihej nga temi banorët e Buqezës edhe të linit. Ka pasur një ullje të nivelit në fillim të viteve 70, ka dhe për shkrime për këtë ullje, ku rreth 30 metër katror palafit doli dukshëm në sipërfaqe,
dhe të themi fundi viteve 70 deri në mesin e viteve 80, atëherë janë xhiruar dhe janë kryer disa ekspedita nga Radio Televizioni Shqiptar i kohës. Ka qenë një emision Focus që drejtohej nga Xhemal Mato, i cili ka vajtur atje, ka bërë filmime, video, pra do të thonë e ka publikuar në kuptimin e ja ka përcjell publikut, por Xhemali në ekspedita që organizonte kishte të themi gjithmonë atë përparësinë që të ftonte edhe specialist, kështu që bashkë me Xhemalin ka qenë edhe Mojko Mzeqo, ka qenë Eritan Ceka, ka i botim ke revista Monumentet, e cila përmbledh dhe jep disa të dhëna që lidhen me këtë vend banim. Unë dua të theksoj këtë meritën e madhe që ka Xhemal Mato, pavarësisht se pak flitet, po falë ati kemi dhe filmimet apo dhe fotot e para për këtë vend banim. Po ndërkohë, sa ju tha që ka nisur puna në 2012-ën, 2013-ën, por për të ardhur pikërisht në këto përfundime, sa kanë zgjatur kërkime dhe si ka qenë puna dhe me kolegët tuaj zviceran, zoti Anastasi? Okay, po. Ideja ishte që përveç këtij vend banimi, ne kemi identifikuar dhe dy vend banime të tjera në liçenin e Ohrit, po? Të cilat nuk njiheshin më përpara. Kemi një vend banim i cili është i përafërt në kohë me këtë vend banim që ne po studiojmë në Linë në Buqez. Është dhe një tjetër që i përket periudhës së bronzit të vonë, gjithmonë flasim për palafite. Po. Sigurisht pastaj që puna jon shpret edhe në konferenca ndërkombëtare, në konferencat e institutit, në botime, dhe kjo të roqi vëmendjen edhe të studiuesve zviceran, organizuan një konferencë pikërisht për vend banimet palafite të Evropës Jugendore në 2018, ku ne u vendosëm në kontakt me ta dhe lindi dëshira që të kryej një temi projekt i cili ishte i fokusuar në datimet absolute që janë të rëndësishme për të përcaktuar këto site arkeologjike. Universiteti i Bernës është lider në Europë, profesor Rafner është drejtori i Institutit Arkeologjisë së këtij universiteti dhe kanë laboratore të fuqishme në datimet me karbon 14 edhe me metodat e dendrokronologjisë. Kështu që bëjmë rreth 4 vite, po të fusim edhe situatën e Covidit që na ka vonuar për 2 vjet në që të ishim në ritmet tona, por që janë 4 vjet bashkëpunimi ngusht me kolegët zviceran, me të cilët kemi një punë në vazhdim, në perspektivë, dhe këto janë edhe grupi datimeve që fola dhe më përpara, të cilat pastaj fillojnë dal nga dal të modelojnë edhe tipologjinë se si ndërtoj, planimetrit e të tjera. Dhe këtu do doja të ndalesha pak, zoti Anastasi, sepse ju më përmendët më herët që bëhet fjalë për një hapësirë, sa hektarësh që të mos gaboj, sa më thënë? Po, jemi diku ke 3.5 hektarë. Po, ndërkohë, janë rreth 35.000 metër katrorë, është shprehur kështu. Po, ndërkohë nga ana e arkitekturës, karakteristikat e këtyre banimeve, çfarë mund të themi diçka? Po, në rastin konkret, ne jemi akoma në fillim të punës, ndërsa si tipologji banimesh, këto vend banimet e neolitit të mesëm përfaqësohen nga ndërtimet e tre të quajmë shtëpive, të cilat ishin të lidhura me breg liçenin dhe në formë harkore rreth 5-6 metra, 7 metra në drejtim të liçenit, kishin një mur ose një gardh të themi me pilota druri që vinte në formë harku dhe krijonte një lloj mbrojtje të cilën pastaj është për të parë pasi ka shumë hipoteza mbi këtë çështjen e mbrojtjes që nga mbroheshin nga natyra, nga kafshët, nga grupet e tjera. Njerëzish, domethënë, e gjitha kjo është një punë për të parë. Realisht ne jemi në kapjen e do të thonë kemi arritur të identifikojmë qartësisht, bile dhe kjo është një punë të themi në kampin e arkeologjisë e re për Ballkanin. Pak si duket qartë ky muri mbrojtës që fola, ky gard. Po. I cili është i pilotuar me trungje pishe dhe në dimensione që shkojnë në 30-40 diametri dhe
dhe që është një gardi i rëndësishëm. Nuk ka një dokumentim në sitet e tjera arkeologjike në Ballkan që të jetë kaq pastër dhe i tillë siç kemi identifikuar dhe po punojmë tashti aktualisht. Mm-hmm. Ne por flasim për këtë vendbanim si më të vjetrin në Europë, zoti Anastasi, por çfarë mund themi për banorët? Çfarë kanë qenë ata nga vinin? Keni një informacion? Jemi, do më thonë, ky është një projekt i madh i financuar nga Komuniteti Evropian, i cili ka gjithë Ballkanin. Dhe themi jemi në identifikimin e buqëve të parë në Europë. Pra janë ajo popullsi e cila fillon dhe vendoset, më nuk ishte shtektare, po vendoset përfundimisht. Dhe fillon kultivon buqësinë, po krahas aktivitetit të buqësisë themi, kemi këtë ndryshim në arkitekturën e ndërtimeve të vendbanimeve, pra kalojnë nga toka, kalojnë në ujë, por që mereshin pastaj dhe me gjueti, mereshin me peshkim. Fakti që kanë përzjedhur këtë vënd, e kam thënë dhe në intervistat të tjera, mjafton të njifet zona, pra kush e njef linin, kush njef fushën e linit, pjesën që e qafthanës, të gjitha këto që rrethojnë dhe krijojnë këtë peisazh, e kupton, nuk e ka të vështirë të kuptoj përse këta njerëz kanë zgjedhur linjen. Ndërkohë që nuk duhet parë si një rast i veçantë, por unë mendoj që për arkeologjinë shqiptare është dhe integrimi i Pellgut Korçës, pra zonës Verili, më falni, juglindore të Shqipërisë, ku ka kërkime, zbulime, më shumë se sa 70 vjetë, themi, sa që është arkeologjia shqiptare, që kanë arritur në rezultate të rëndësishme dhe që këto rezultate janë tashmë pjesë e prehistorisë europiane, jo vetëm e jona. Kështu që në këtë këndvështrim duhet të parë edhe kontesti i këtij vendbanimi, edhe i kësaj popullsie e cila kultivonte bujësin. Po ndërkohë në data, nëse ndalemi tek data, se na miklon shumë fakti që është në linë vendbanimi më i vjetër i Europës, po nëse bëjmë një lloj krahasimi, i cili vendbanim tjetër në Europë konkuron këtë të linit ose i përafrohet, jam kurioz. Jo, nuk e konkuron. Po, dëgjo, unë mendoj që dhe bisedat e njerëzve për këtë zbulim, edhe entuziazmi tyre, është justifikuar, por nuk duhet ta konceptojmë si një garë olimpike, kush është i pari. Domthonë, ideja këtu është që është një rezultat shumë i rëndësishëm shkencor, pasi ndan një pikë të re në arkitekturën e banimeve, kjo e vendbanimeve. Kjo është e rëndësishme. Domthonë, përse këta njerëz kaluan nga ndërtimet në tokë në ndërtime në breg liqen. Pra, bën një zgjedhje e cila ishte më e vështirë, nuk bën një zgjedhje të letë. Pra, do në këtë pikë pamje, për ata ishte energji, ishte kohë, ishte ekonomi. Por fakti që ata e ndërtuan do thotë që ka qenë një forcë më e madhe që i ka detyruar ta bëjnë atë. Dhe ne këtë po kërkojmë të sqarojmë në kërkimet tona. Por e parë në nivel temi ballkanik, ka vendbanime të përafërta, siç është në njën Greqin Kostur, në liçenin e Kosturit, është një përballë në breg liçenin e Maqedonisë, kurse ajo që ne shikojmë në një relacion të ngushtë, pra që mund të ketë një periudhë në të cilën kanë ekzistuar të dy këto vendbanime, është padyshim një nga studimet më të mira që ka bërë profesor Frano Prendi dhe profesor Muzaffer Korkuti, i pari në rreth viteve mes viteve 60, dhe profesor Korkuti me dy themi sezone mjaft të rëndësishme, gërmime masive dhe shumë të rëndësishme në sitin e Edunavecit. Kanë qenë gërmimet e vitit 1971 edhe
1973, ka qenë arheologi tjetër profesoresha Zaneta Andrea, ka qenë Skënder Aliu, pra do të thënë janë emra të rëndësishëm të prehistorisë shqiptare. Dhe ne këto i shikojmë në relacion me njëri tjetrin. Ne kemi rifiluar edhe ekspeditat si Institut Arheologjie në Dunavec, kemi marrë dhe datimet e parë me këtë vend banim, që i cili ka qenë dhe ky palafit. Po. Pavarësisht se u tha Këneta dhe tash më ndodhet në tokës në breg të lumit Dunavecit, por do të thonë duhet ta imagjinojmë në atë kohë ishte Këneta ishte forma më e degraduar, por atëherë ishte një liçen me të gjitha karakteristikat e veta. Kështu që kemi dy pika shumë forta në këtë zonë. Pra, është Lini, është edhe Dunaveci dhe do të thonë nuk i shikojmë gjërat profesionalisht të shkëputura nga njëra tjetra, përkundrazi, do të thonë po bëjmë studime paralele për të kuptuar dhe lidhjet që mund të kenë pasur këto dy komunitete. Po ndërkohë ju me të drejtë thatë që nuk është një garë olimpike dhe për te entuziazmit, çfarë do të thotë ky zbulim edhe për fushën e arkeologjisë, për kulturën, për historinë e vendit tonë? Është pikërisht kjo që thash unë, pra do të thonë janë pika të rëndësishme në shkencën e arkeologjisë, nuk është pak që të kjenë fillesat e një kalimi nga ndërtime në tokë në ndërtime breg liçenore. Profesionalisht, besoj që ky është një lajm megjithmonë i madh. Dhe ja pastaj janë për të kuptuar gjitha mekanizmat dhe për të rindërtuar ky komunitet si ka jetuar ato që folëm përpara. Po. Jan përgjigje të cilat më të sakta unë mund t'ja u jap mbas 7-8 vite. Po, e drejt, vin me kohën. Ne jemi në fillimet e unë kuptoj dhe interesin e gazetarëve të publikut, është normale kjo gjë, por duhet të marrë konsiderat që ne kemi vërtet 4 vjet që kemi filluar, por janë ekspedita të cilat kryen brenda një muaji. Ja, ky ka qenë një rast si vjetshëm se duam të rikuperojmë humbjet që kemi pasur në kohë, që jemi 2 muaj këtu me kërkime. Po. Dhe të thuash, presim që të dalin edhe rezultatet, pra do të thonë nuk është një punë në të cilën vrapohet, është një punë e cila duhet marrë çik me seriozitetin që kërkon edhe me aplikimin metodologjive të reja. Mos harojmë që nëse me palafitet kemi datime shumë të mira që merren nga laboratorët e Universitetit të Bernës, pjesa sedimentare ose stresa arkeologjike e cila ndodhet në ujë, pra pjesa stresa kulturore, ajo janë marrë vetëm pjesë natyra ether në këtë stres, të cilat pastaj i kanë kaluar Universitetit të Oxfordit, që është partner në projektin ton, i cili pastaj do jap dhe ai të dhënat e veta për llojet e kafshëve, llojet e peshqve, si ka qenë peisazhi, si ka qenë natyra. Ideja është të krijojmë një peisazh në një rrezë rreth 30 kilometra rreth këtij vend banimi ose këtyre vend banimeve të këtij quajmë që ndërtoheshin në këtë sipërfaqe që fola, për të kuptuar pastaj në kompleksitet, pasi i është pikërisht ky peisazh që i ka, si thua, i ka tërhequr këta njerëz për t'u stabilizuar përfundimisht në atë periudhë. Shumë interesant. Dhe një pyetje të fundit, zoti Anastasi, meqense ju thatë që puna vjon edhe do shumë kohë për ta ndërtuar të gjithën, si skenografi, po a do të ketë ndonjë muze, nuk e di, strategjia në vim, përruajtjen, restaurimin, sa e favorizon, sa e vështirë është, çfarë do të ndodhë më tej? Është e vështirë se është ka karakteristikat e veta çështja e restaurimit në ujë. Nuk janë gjëra të lehta. Besoj që me këto rezultate mund të hidhen ide, mundet diskutohet. Unë besoj që Ministria e Kulturës, pasi me ta kemi një bashkëpunim shumë të mirë, do t'i marrë këto gjëra në konsiderat. Që mund të them unë si arheolog? Mund të them që për këto 4-5 vite përgatisni një muze sa më të madh, modern, i cili duhet të jetë në Pogradec, e meritojnë këta njerëz që do zhvilloj turizmin, ekonominë. Për arsye se potencialiteti arkeologjik në breg liçenin e Pogradecit është shumë i madh. Mos harojmë që ne këtu jemi vetëm në njërin nga vendbanimet. Por pastaj imagjino dhe edhe dy të tjerët që do t'i shtohen pastaj, qoftë nga kërkimet e mia ose të prezave që do vinë të arkeologëve të rinj që e meritojnë dhe ata një shans.
Patjetër. Ju përkëzoj edhe një herë tjetër për gjithë punën që keni bërë zoti Anastasi dhe që vjoni të bëni punën tuaj. Ndaj dhe ne patëm këtë komunikim drejt për drejt përmes telefonit, në pamundësi për që në studio sepse ju vjoni t'jeni në Pogradec dhe ju uroj dhe ju përkëzoj edhe një herë për gjithë këtë vullnet mirë që keni edhe për gjithë punën e bërë. Faleminderit shumë. Faleminderit, edhe unë ju falenderoj, është kënaqësi që na jepni mundësinë të reflektojmë apo të japim me të shprehim punën tonë. Ju uroj gjithë mirë. Faleminderit gjithashtu, sukses edhe shëndet. Miru dëgjofshim.